Qeveria në mbledhjen e sotme mori vendim për zgjatjen e afatit të gjendjes së krizës për shkak të mundësisë së çrregullimeve në furnizimin me naftë dhe derivate të naftës. Gjendja e krizës zgjatet nga 21 korriku deri më 21 tetor. Me këtë vendim, sigurohet gatishmëria e institucioneve për të reaguar shpejt në raste të ndryshimeve të papritura të çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Garantohet furnizimi i vazhdueshëm dhe i pandërprer me energjent në vend, si dhe zbuten pasojat e mundshme negative për buxhetin e qytetarëve dhe ekonominë vendase. Qëllimi i këtij vendimi është që qeveria të ketë në dispozicion një mekanizëm të përshtatshëm ligjor për reagim të shpejtë dhe efikas, me qëllim ruajtjen e stabilitetit në furnizim, zbutjen e pasojave nga çrregullimet e mundshme në treg dhe mbrojtjen e interesave dhe standardit jetësor të qytetarëve dhe ekonomisë, thuhet në njoftimin e qeverisë. Qeveria paralajmëroi se do të vazhdojë të monitorojë të gjitha zhvillimet në tregun vendor dhe ndërkombëtar të energjisë, me qëllim që të ndërmerrë më kohë masa të reja mbrojtëse nëse rrethanat e kërkojnë këtë. Propozimi për zgjatjen e gjendjes së krizës pas përfundimit të procedurave qeveritare do t'i dërgohet Kuvendit, ku deputetët do ta shqyrtojnë dhe do ta votojnë zyrtarisht vendimin në përputhje me kompetencat ligjore. 2 ditë më parë, kryeministri Hristijan Mickoski, duke u përgjigjur pyetjeve të gazetarëve, rikujtoi situatën e tensionuar në Gjirin Persik dhe theksoi se qeveria e ka parashikuar këtë zhvillim. Ai deklaroi se tashmë janë plotësuar kushtet që nga e hëna të ketë një ulje të re të aksisave për benzinën, pa plumb dhe naftën. Ndryshe, edhe më herët, qeveria kishte marrë vendim për zgjatjen e gjendjes së krizës me afat nga 21 prilli deri më 20 korrik.